tashmë prej 4 vitesh edhe në Shqiprim lidhen gratë e kryshtera në media, takime që kanë forcuar dhe i misin dhe rifreskuar më shumë besimin në Jezus Krishtin. Eftuar rajon e radhës është një grua e përëndishme e cila vjen nga shtetet e bashkurat Amerikës, nga Dallas, pasioni Suellen është për cilë unë gjilin e Krishtit për mes televizionit, filmave, komunikimit dhe të shkruarit. Pra meni në studio, Suellen Roberts, temiluese e presidente e shoqatës gratë e kryshtera në media. Për shëndetje, Suelen, falimin deri që jemi në esot. Falimin deri, gëzohem që jam këtu. Dhe kjo është hera dy që vini në Shqipërinja. Po, kur keni dëgjuar për herë të par për vendin ton? Well, the first time I heard about it was in uh, actually America. Për herë të parë, kam dëgjuar për Shqipërin kur kam qenë në Amerikë. Enkeleda Kumaraku erdi të më tregonte dhe ndau me mua shumë histori të bukura për këtë vend dhe kjo bëri që unë të kisha dëshirë të vizitoja. <laughs> Unë kam qënë pjesë e takimit të parë që ju organizuan tiran për gratë në media dhe ishte shumë breslënës. E kujtoj akoma, a mund të na të rgoni se si kanë filuar takimet e grave të kryshtera në media dhe si kanë njësur në zemrën tua e filimisht? Oh, well, Faliminderi që më përëte. Gjithë shka lindi në zemrën time. Përëndia vendosi këtë vizion në zemrën time. Një mëngjes, ndërsa lutesha, përëndia vendosi një dëshirë të fort në zemën time që duhet të kishtë diçka veçanërisht për gratë. Në atë me përshirë në televizion. Punuja me shumë meshkuj dhe si një grua kam një zemër për gratë. Prandaj për endija i foli zemër simë so që të inicioja një organizat për të ndihmuar gratë që janë në media. media. Yes, groups... Janë të shumë të grupe që mund të takohen së bashku, por takimet e gravet krishtera në media janë të veçanta përshkak se ne lutemi për njëra tjetërën dhe ndajmë dëshmi. A mund të nga tërgoni sa ndikim kanë sot të krishterët në media? Kumë bështetet këndikim? Well, I think it's so as unë mendoj se është shumë e rëndësishme që si të kryshterë, ata që njojnë krishtin, si shpëtimtarin e tyre personal truth, dhe që jetojnë si pas fjales, e mësojnë të vërtetën mund të kenë ndikim ku do, që e qarë botës për mes medjas, qoftë televizion, radio, rrjete sociale, arti dhe argëtimi, ne kemi nevoj për më shumë të kryshter si në medjat sekulare edhe në ato të kryshtera. Në ndikimi është mahnitës, sepse ne flasim për të vërtetën, të vërtetën e planit të përëndis për ne. For us is... How are the annual meetings organized? Si organizohen takimet vjetore? Sa herë në vit mblidhen gratë dhe në cilat vende mbahen këto takime? Përhapja juaj është e gjerë tashmë? Yes, it is. We have uh members po, everywhere. Ne kemi anëtar në 36 shtete të ndryshme të botës dhe kemi takime mes tyre. Gratë vinë së bashku për të promovuar, për të pajisur Mendoja se pajisja, zbatimi në praktikit i qkajet të mësuar është shumë i rëndësishëm dhe gjithashtu për të kryuar kontakte me njëra tjetra. Gratë e kryshtera në media takohen në 16 qytete në shtetet të bashkuarat e Amerikës dhe këtu në Tiran kemi një grup të grave të kryshtera në media. Gjithashtu kemi një grup tjetër në Londër, në Frankfurt dhe grupet të tjera që janë të të u hapur në vendet të tjera. Përëndia ka vendosur në zemë rëndime një dëshirë për dë nisur këtë lëvizje në të gjithë Europën. Suelen, cila është ndima specifike që ju dhe stafi juaj jep një grave të kryshtera në media? Gjëja e parë që duam të bëjmë është që të lutemi. Ne lutemi për njëra tjetërën duke organizuar takime për mes telefonit. Gjithashtu, diçka tjetër që bëjmë është që të ndimojmë të lidhen me njëra tjetërën. Për shembu, nëse dikush ka botuar një liber, ndushta ka nevojë për një intervjis televizive për ta promovuar. Pra, të ndimojmë duke hapur dyërt për gratë në mënyrë që ato të përparojnë në projektet me të cilat e duke punuar. Kadiq ka diçka më breslën se në organizimin e takimeve të gravet kryshtera në media, ku ju jini prezente. Sa të dobishme janë këto takime? Well, they are effective first of all because of God. We... Inspire... Së pari, këto takime janë të dobishme për shkak të përëndis. Ne frumëzojmë, përëndia frumëzon për mes nesh. Ne mendojmë se aspekti frumor është shumë i rëndësishëm për gjithë shka që ne bëjmë. Vjen nga zemra, vjen nga përëndia në zemra tona, dhe pastajt e këtë tjeret për mes medjas. Prandaj në takime në kemi një folës që është fërmëzues dhe që inkurajon në gratë në atës që janë duke bërë. Gjithashtu, lidhjet janë shumë të rëndësishme për të kryuar një komunitet e për të lidhur gratë me njëra tjetra. Unë i shuaj takime minore nga përëndia, kur ne takojmë dikë. Jemi njohur bashkë 4 vite më parë. Kur takojmë dikë, mund të lutëmi për ta, dhe mund të fërmëzojmë. Ne fërmëzojmë njëra tjetra dhe të regojmë e përëndis. Kjo është shumë ndryshme, pasi nuk kemi konkurencë. Because we're not competitive. A mund të ndash diçka rreth seminareve që ndani dhe trajnimeve profesionale? Ne uh, okay. organizojmë seminare për të mësuar dhe pajisur njerëzit. Qoftë kjo në televizion, gjithmonë kemi në mësim praktik, pasi mendoj se është shumë e rëndësishme që ta bëjmë punën tonë sa më mirë për, për përëndin, në gjithë shka që ne bëjmë. Pra ndaj sa më shumë që të mësojmë, unë jam ende të të mësuar, sa më shumë që të dimë rrëth medjes dhe aspekteve të sërë kemi edhe me të dobishëm në punën tonë. Yes, are for... A janë këto seminare të dobishme për pjesë marsit? Oh, yes. Sigurisht, ne kemi shumë dëshmi se si gratë e kryshtera në media, kanë dimuar gratë në media të përparojnë në projekte të tyre dhe thirjen që përëndia u ka dhe. Yes, let's yes. stop for a moment and talk about. Le të ndalemi për pak çaste oh, të flasim për eventin e përvitshëm Samitin Global the medias. And and yes. të Medias. Audienca burra dhe gra të Na trego disa momente të veçanta <laughs> nga ato takime. Yes, we did 11 conferences po, for years. Po. Ne kemi bërë 11 bër bër konferenca për gra në 11 vjet. vjet. Më pas, një mëngjes Perëndia më zgjoi në orën 5 të mëngjesit dhe më dha një vizion të ri në zemër, që Samitin Global të Medias ta bëja për burra dhe gra, që mund të frumëzoni më ata, të mblidnim së bashku me gratë dhe si golegë të frumëzoni në ata të pajiseshin në seminare që lidheshin me njëri tjetrin. Këto samite kanë pasur shumë rezultatë. Por gjëja me rëndësishme në gjithë shka që bëjmë është dashuria e përëndis dhe aspekti frymëror dhe frumëzues që përfshihen në takime. Në këtu takime në lutemi, dhe gjojë mësime të mira, mësime nga Biblia, si ta jetojnë jetën njërës që punojnë në media, dhe mbi të gjitha, si të ndimojnë të tjeret. Vargu kyç në Bibël të cilit i referosh është Esteri 4, vargu 14. Përse ke zgjedhur këtë varg? Oh my favorite. I love Queen Esther who's in the Bible, Esther 4:14. Ky është vargu imi preferuar. Më pëlqen shumë mbretëreshë Estheri në Bibël. Esteri 4, vargu 14. Të gjithë ne jemi rritur dhe jemi në media për një kohë të tillë. Është një kohë e caktuar. Koha është e shkurtër. Kemi shumë për të bërë, të provojmë programe, të jemi në media sociale, të këndojmë. Muzika është një pjesë shumë e rëndësishme. E dua mbretëreshë Esterin sepse ajo ishte një grua e guximshme. Ajo doli e paftuar para mbretit për të shpëtuar popullin e saj. Ajo nuk e dinte nëse mbreti dhe të të zgjaste skeptrin e ti për të avrara të, apo për të pranuar. Por aji e pranojnë mbretër është Esterin. Ajo ngriti zërin për popullin e saj dhe shpëtoj popullin e Izraelit. Esteri ishte një grua e gudzimshme. Ndaj, edhe ne duhet të jemi të gudzimshme sot, në gjithë shka shkashë bëjmë. Duhet të jemi në gjendje të hedhim hapa dhe të kemi besim që përëndia du të në vendos aty ku duhet të jemi dhe të bëjmë ato që a i do në dhe për mes nesh. A mund të në japë është një ingurajim tjetër për gjithë shqiptarët e kryshterë në media? I say to the Christians... Grave të kryshtera në media du të them këtë. Jini të gudzimshme, Thoni të vërtetën në formatin tuaj në media. Thoni të vërtetën dhe përëndia dhe të avajos atë të vërtet, po ashtu, do dhe të vajos edhe ju që të silë një jetë të njerëzit e uritur. Ka shumë njerëz të uritur dhe që nuk e njohin përëndin. Qëfar do që të bëni, përëndia mund të përdor për lafdin e ti. Por thoni të vërtetën, hidh një hapa besimi dhe besojini përëndis. Step out in faith and trust God. Faleminderit për këtë intervjiz dhe për ndijat Bekoft. Thank you. Faleminderit juve, këna si që jesha këtu. tu. Kemi ardhur në fund, me shpresen se do të keni i aftë bukur, plotë surprizat kënshme, sigurisht nuk do të mungojmë në ekranet tuaja, do të jemi me ju edhe në programin e arshëm vazhdim. Ju falendrojmë që keni qëndruar me ne, merë një shtruar qëndroni qëtë gjitha shqecimet e barat tuaja, hidhini të këpërëndia që kujdeset për ju. Kalofshë sa më bukur.